Në gjithë këtë diskutim, Labinot Nuraj, kolegu jon, Labia ka një këndvështrim pak më ndryshe për arsye se më vonë është në Gjermani, edhe më gjatë ka qenë në Kosovë dhe e din këtë komunikim. Tani, nga afër ti po e prek biznesin, të bërit biznes këtu, edhe po i sheh pak ato barierat që janë në njërën dhe në tjetër në vonë. Cilë është këndvështrimi juaj? Sfari falinderit kushtrim për ftesën, kërkoj falje pak për zonin, niftof vjetë vogër e kom. Përshëndetje për kret biznismen që i kem këtu prezent, unë jëmë për një fushë pak më ndryshe. Që ndërlidhet me të bërit biznes. Që ndërlidhet me gjitha bizneset, por pak më ndryshe. I ndëgjova gjithë më radhë, unë e di që unë, si pas mendimit tëmë, problemi kryesor, pse nuk investojnë kompani të huja në Kosovë, është përshkak se hala Kosova logaritet si vendi po sigurt prej të hujve. Jo, e na e dim që është shumë vendi sigurt edhe mundohemi vazhdimisht na, ose këta që jonë këtu prezent mjo, thonë gjithëherë biznesa o Gjermane që Kosova është tu, është vendi i sigurt. Por, mungon një informacion prej shtetit, politika e Kosovës, Ministria Drejtësisë, Ministria Jashtme, bojnë shumë pak me informu komunitetin Gjerman, komunitetin Europian se sa e sigur të është për me bo biznes në Kosovë. Dhe më thonë, kjo është problemi maj malë që eksiston. Përshkak se unë nuk e di, a jonë, nuk jonë njështë të duhur, apo jonë duhur, nuk e di në ato pozita që i kanë marë, por fatkeqësisht është edhe një problem tjetër që na jemi shumë politizum Kosovë. Politikën e kemi 24/7. Në vendet tjera e ki gjatë fushatës, është politika, në pasi që të zgjedhen organet drejtuese, atër vazhdohet kretë normal, gjithë janë barabart, gjithë punojnë bashkë dhe këshurin qush me fuqizu ose me vazhdu për shtetin e vetë. Iniciativa që ka marë Kanal 10, që do më thonë mi mledhë biznismen, këta se ka bo, jam i bindun, këta e din ma mirë se këta kanë pa direkt bëj me ambasadat, qyshe dhe dhe ma heret, isa kiftohen vetëm për festat e 28 nëntorit, apo qka do, apo pavarësisë të Kosovës, por asë njëherë nuk ftohen për me u konsultu me njerës që Isaku, apo me Ilirin, apo me tjetrin për fushat e caktume. Për shemë, gazi është i gaqe mu ofru, që tha ma herë, pa pages, mi ofru kryministris, shtetit, qka do që dënë me një mund drejtimin e telekomunikacionit, thjesht me informu se qka bëhet ma mirë, ose qysh bëhet puna në Gjermani që kishen shumë e mirë për neve. E doni në qështjen e sigurime, tjetri ato. Kjo është shumë e pak, do më thonë, këta shtetin në një duhet me i thirë vetës, qofta në përmjet këti emisioni, që qka me bonëm në ma tepër, ku mi gjithë ta njerës të duhur edhe me në arë me na, e që shme thonë, sa ma shumë info, sa ma shumë në këtë drejtim. Kjo është, me, unë e shofë në këtë drejtim, unë jëmë pak ka fusha e media edhe marketingut, e industrisë muzikës, marketingut, këto tjerat, por që ndërlidhna me bizneset, se zakonisht këta i kem njerëzit në bështetësit që në kanë imu gjithmonë, të unisë Ilir Sinani, edhe Shkelzeni, shumë herë tjerë që në kanë imu, unë personalisht me këta që kom patë, vloj i Ilirit këtu edhe ajmë kam fatoni disa arë kam panë pështetje për temët caktume, për punë caktume. Do më thonë, këta njerës duhet vetëm i komuniku. Unë e di që jonë me taku, me komuniku me ta, këta jonë bështetësit, po të më thaj, për neve personalisht, për industrinë e muzikës, për media, po edhe për krejt vendin. Absolutisht po, dhe besoj që kjo të shkojë në një nivel edhe më tutje. Ta shfrytëzojmë edhe këtë mënyrë komunikimi, këtë forum ta bëjmë